conoscenze. Vieni kill e tweet prea venisse per connexion. Abbia la pronta mia hai piede dice capo in buona sa d'arnose. Diablo kill, vieni kill per servire per Deborah. Te avevi punita a dorsi con il teatore. Vedi, non che il Sean Arnose bomba e metti di da posti a me. Valoni vjen me një sot në Game Zealand 4-4 jen. Për momentin, Dementori nuk mujni me gjithë sprejnë. Debov një trajke me ekran. Shpraj sajtë në pas ka po me vjen. Ka hives një sajtë. Debov e ti sponi dhe zuni serveri. Tu më nëmë shku konektar një zonë në middle. Një ndodhje kontra ta. Mirë pa Arp Norze e rinë në Valoni. Koneksi me Arp Norze në kontra të njësën e pjerit Debovs. Gjemi të fire, po që si se të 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 shumë këj play, Arp Norze dhe psa i beri me super për kujdesi e gjin me një ere bën trading për Arp Norzin që sigurojnë që t'shka për me mit kodër me kodër po Konexi për pak sekunda nuk e lejon super boost prej Debos Konexi me shfar i këthimi e gjin killin për Debon ty vësë kodër si do ta tremet e shpi për Dementori Konexi triple kill edhe për Valonin i vetëm Adonisi e gjin killin për për Dementorin edhe tre lejtor të Gaming Empire kundër Adonisit me 5-6 i shvi 6-11 për Konexin triple kill se përket ti roundin 4 i shvi për Adonisin shpar Free Fire brej Cerberit 3 midin edhe me njerë atruet e shans prejim për super Devo me një super pozicion po Dementori me triple kill vjen me njerë atrejdi pej bledorit për Dementori në avë për bledor të Gaming Empire se përket e i shvive vishë ka plant bomber Game Zilla triple B killin e por edhe të dytin edhe të tretin quad kill Game Zilla Dementori me një kill në o aty e gjin killin për Devo valonit Devo se ka plant Devo e por trejda do man fund kodër me kodër për momentin nuk kanë me do të push valonit oja po vendosën një të por në observer një ka i pej shortit para të dytin